Gjirokastra me të drejt mund të quhet e përkëdhelura e qeverisë Rama. Pas projekteve madhore të parkimit të sheshit të Qerçizit dhe bajpasit të zonës muzeale, gjatë vitit që vjen një tjetër projekt i rëndësishëm do të zbatohet. Bëhet fjalë për terminalin e transportit publik. Lajmin e mirë e ka bërë të ditur drejtori i përgjithshëm i transportit Blendi Gonxhe, gjatë një prezantimi në Tiranë ku të pranishëm kanë qenë edhe ministria Mirela Kumbaro dhe kryebashkiaku Flamur Golemi. Me marrëveshjen që do të nënshkrohet me Bashkinë e Gjirokastrës, që është një gjë konkrete e prekshme, terminali i ri udhëtarëve i Gjirokastrës, dhe që do të na çojë në një nivel krejt tjetër të udhëtimit, të eksperiencës së vajtjes në terminal, të prerjes së biletës, të rezervimit, të marrjes autobusit, të nisjes drejt në destinacionin që dëshirojmë të marrim, edhe që unë mendoj që do të kapim një nivel i cili do të jetë mjaft i kënaqur me atë ku jemi sot, ku duhet të themi që nuk kemi askund, nuk kemi asgjë në qytetin e Gjirokastrës, nuk kemi asnjë terminal, nuk kemi asnjë pikë reale, si më thënë, të pranueshme ndalimi, stacionimi apo përpunimi pasagjerësh dhe ku ne mendojmë që të shkojmë në këtë nivel. Dhe kjo do jetë një gjë, do jetë një realitet i vitit 2023, ku në rast se gjithë gjërat do ecin mbar, pra pjesa e truallit që ju do të merreni me pjesën e një shpronësimi që ju keni dakordsuar dhe do të merrni vendimet, pjesa e vendimeve me Këshillin Bashkiak, emërtimi i terminalit që do të jetë në dorën e Këshillit Bashkiak Gjirokastrës, do i vini një emër të bukur me siguri, dhe ne do të merrem pjesën tjetër që ta bëjmë realitet ndërtimin e realizimin e kësaj vepre me fondet e DPSH-të që vijnë nga vetë financimi, që nuk janë fondet të buxhetit të shtetit, por janë nga vetë financimi si end. Ja disa operatorë që funksionojnë, nuk ka një vend fiks ashtu si kur ishte në Shkodër që do dalin të Urelumit për t'i gurti, po janë disa pika sot duke kaluar edhe në histori edhe konfliktuale midis atyre që ofrojnë këtë lloj shërbimi. Edhe ne do marim gjitha përgjegjësit tona, ashtu si kundër edhe në bazë të planit përgjegjësi vendor 2016-ës, është përcaktuar vendi, të filloj sa më shpejt bëhet realitet, sepse po flasim për një qytet që këtë vit e kemi kaluar 200.000 turistë, nuk po flasim thjesht për rezidentët, dhe nuk mund të bëjmë dhe të shfaqemi në atë lloj forme tek turistët që vijnë dhe që ikën nga qyteti, pra si shohin atë ndjesi aj të bukur, me atë qytet që nuk është thjesht i ne gjirokastritëve, por i gjithë shqiptarëve dhe qytet mbarbotëror, kështu që sinqerisht falenderoj. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor, ja dola më në fund, na ka hapur dyert e shtëpisë, që të bashkëjetojmë ju me informacionin dhe shërbimin e transportit rrugor elektronik, ne me hapësirat që ju na lironi për promovim të Shqipërisë turistike. Kemi dakordsuar me njëherë, s'kishim asnjë dilemë, për të bërë një marrëveshje bashkëpunimi që me vënien në funksion të kësaj platforme, njëkohësisht do të jetë dhe shërbimi, do të jetë edhe promovimi i Shqipërisë, që do të jetë detyrë e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, ta furnizojë drejtorinë e shërbimit për ta bërë këtë të aksesueshme, njëkohësisht bashkë me biletën, informacionin, vendin ku do merrni transportin, por edhe imazhet e destinacionit në të cilin do të udhtojnë qoftë udhëtarët e zakonshëm, qoftë turistët. Investimi i terminalit të ri që do të zbatohet vitin që vjen në Gjirokastër do të financohet nga të ardhurat e drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor, ndërsa Bashkia e Gjirokastrës do të marrë përsipër të kryej shpronësimet.